E, atë që e këmë bështë ti DJ Mime, të kam shok. Edhe kjo e kam morë një mocë, e kam morë një mocë. Kështë në shpe, po e u lidhë me mocën shok. Kjo dhe grujave, të që bëjën e t'ja marrën telefonin tem, t'ja registroj, t'ja marrë numrin e një shoku të tërë dhe registroj gruja Mime, të menu që pishun gruja. Edhe e kam shkruan me të durta, e kam shkruan, mem, hajgjë në shpi më së vënë, se motë sa ka temperaturë se e ka hangë në qërapë. A kjo e kështë janë, kjo më ka zëjë më herët që e ka lënë me lume qërapë. Kur ka bo tërë me dojtë për diskotekë. Me nga njerë, të menur që përdo me të cëfë moca. E ka hangë në qërapë, ka temperaturë. Ka temperaturë moca, e, ka shka nga njerë. A e dinë qënë rash për të kërë po e nalë, në tani të më njëkë. Ku po është, ka nga moca temperaturë, ku ka moca temperaturë? Ne e në la. Po mërë, nësë njëre nga i ke vlo, dhullë për diskoteke. Po më bëjtë mu nalë, po leja bëjtë në qëka dhe shpesasë. Ja pa ta shumë fatë, që pa të më kishë.